Ujërat pranverore, pjesa 5, kreu 27. Në orën 5, Sanini ishte zgjuar. Në orën 6, ishte i veshur. Në 6:30, sorollatej në përparkun publik, përpara një bisedke të vogël, për të cilën i kishte shkruar Xhema në pusull. Mëngjesi ishte i qetë, i ngrohtë dhe i murmë. Nga ndonjëherë, dukej sikur sapo do të niste shiu, por dora e zgjatur nuk e ndjente një gjë të tillë. Dhe vetëm po të shikoj në mëngët e xhaketës, mund të vije re sa thërmijëza të vogla pika shiu, si ruaza të thërmuara, por edhe këto s'u duken më. Sikur nuk ishte fryrë kurrë mbi dhe, çdo gjë nuk fluturonte, por derdhej rreth e qark, në largësi mezi dallohej një sjavull i bardhë, kurse ajri kundërmonte rezdash e lule akasjesh. Dyqanet ende nuk ishin hapur, por rrugët kishin filluar të gëlonin nga kalimtarët. Hera herë dëgjohej zhurma ndonjë karroce, kurse në park nuk po shëtiste askush. Një kopshtar po kruante me lopat, pa u ngutur, një rruginës nëpër të cilën filloi të çapitej një plakushe e dobët e tëra në të zeza. Sanini, domosdo, nuk mund ta merrte për Xhemën këtë qenie të gjorë. Veçama, zemra filloi të hirrite fort dhe ai e ndoqi me sy gjithë vëmendje njollën e zezë tek largohej. 7. Tingëlloi ora në kull. Sanini u ndal. Mos vall, ajo s'do të vinte? Një drithme e ftohtë i kaloi papritur nëpër trup. E njëjta dridhje i kaloi përsëri, por këtë radhë nga një tjetër shkak. Sanini dëgjoi nga pas disa hapa të lehtë e një zhurmim po të lehtë të një fundi. Ktheu kryet, ajo. Xhema po vinte pas tij nëpër rruginë. Kishte një mantel ngjyrë hiri dhe një kapele së errët. Ajo e pa Saninin, ktheu kryet me njan, e arriti dhe kaloi shpejt përpara. Xhema, mezi mërmëriti Sanini. Ajo u kthye lehtë nga ai. Pastaj vazhdoi të ecte përpara. Ai e ndoqi pas. Mezi mbushej me frymë, mezi i urdhëronte këmbët. Xhema kaloi basetkën, mori nga e djathta, kaloi një basien të dyst, nëpër të cilin llokoçitej duke përpjekur flatrat një trumcak, dhe kur arriti pas një vllaje të lartë, jargavanësh, u lëshua mbi një stol. Vendi ishte i fshehtë e i mbuluar. Sanini u ul afër saj. Kaloi një minutë dhe as ai, as ajo nuk folën një fjalë. Ajo madje as nuk po e shikonte, kurse ai ja kishte ngulur syt, jo në fytyrë, po te duart që i shtrëngonin një ombrell të vogël. Ç'të thoshte? Ç'gjë në botë kishte kuptim më shumë se të qenit e tyre këtu, së bashku, në vetmi, kaq herët, kaq afër njëri tjetrit? Ju nuk do të më zemëroheni, shqiptoi më në fund Sanini. Ai zor se mund të gjente ndonjë tjetër budallallëk për të folur. Këtë e kuptoi edhe vet. Sidoqoftë, heshtja u thye. Unë u përgjigj ajo. Për çfarë? Jo. Dhe ju më besoni? Vazhdoi ai. Për ato që më shkruanit? Po. Xhema uli kryet dhe nuk foli. Ombrella i rrëshqiti nga duart, por arriti ta kapte menjëherë përpara se t'i binte për tokë. Besomëni për çu kam shkruar. Filloi të thërriste Sanini, e gjithë ndrojtja befas ju zhduk, dhe zuri të fliste gjithë zjarr. Në kambidhenje të vërtetë, një të vërtetë të shenjtë e të padyshimt, është kjo, që unë ju dua Xhema, ju dua me gjithë shpirt. Ajo i lëshoi një vështrim të shpejtë me bisht të syrit dhe përsëri ombrella, gati e rrëshqiti nga duart. Besomëni, ngulmoi ai. I u lut, zgjati duart drejt saj, por nuk guxoi ta prekte. S'dëshironi të bëj që t'ju bind? Ajo e vështroi përsëri. Më thoni mësje Dimitri, filloi ajo. Pardje, kur erdhe të flisnit me mua, ju do më thënë, nuk e dinit, nuk e ndjenit. E ndjeja, ja priti Sanini, por nuk e dija. Unë ju kam dashuruar qysh në fillim, kur ju kam parë, por se kuptova me njëherë se do të ishit ju për mua. Aq më tepër, kur mora vesh se ishit e fejuar. Sa për porosinë e nënës tuaj, atë së pari, si mund të mos e pranoj aty a thoja, dhe së dyti, nga mënyra se si ju a transmetova atë porosi, ju mund të keni kuptuar.
U dëgjuan disa hapa të rëndë dhe një zotëri mjaft i bëshëm, me një çantë të madhe udhëtimi, me sa dukej ndonjë i huaj, u shfaq pas vllajës dhe me atë të ecurit pa ceremoni të udhëtarit, i hodhi një sy çiftit që rrinte ulur te stoli, lëshoi një të kollitur dhe vazhdoi rrugën. Mëma juaj, zuri të flisë Sanini, sa po filloi të shuhej zhurma e hapave të rëndë. Më tha se vendimi juaj do të shkaktoj skandal. Gjema, gati unë vrejnët, se në një farë mënyre, deri në një farë shkalle dhe unë, duhet t'i këshilloja që të mos e refuzoni të fejuarin, zotin Klyber. Mansio Dimitri, mërmëriti Gjema dhe hodhi me dorë flokët më njanë, duke ju drejtuar Saninit. Mos e quani ju lutem, zotin Klyber, të fejuarin tim. Unë kur nuk të jem gruaja ti, këtë ja preva edhe ati. Edhe ati? Por kur? Dje. Ati i vet? Ati i vet, në shtëpin ton, a i erdhi të ne. Gjema, do me thënë, ju më dashuroni? Ajo u kthye nga i. Ndryshe, a do të vija këtu? Përshpëriti ajo dhe lëshoi të dyja duart mbi stol. Sanini i kapi ato duart të pafuqishme dhe pëllëmët e tyre i shtrëngoi fort të sytë e tij, te buzët e tij. Ja tek u gris ajo perdja, që i rrinte pezun përpara. Ja lumturia, ja fytyra e saj e ndritur. Ai ngriti kryet dhe i nguli sytë Gjemës drejt me guxim. Edhe ajo e pasi duke u dridhur. Vështrimi i syve të saj gjysmë të mbyllur vezullonte ëmbël pas lotëve të ngazëllimit. Por fytyra nuk i qeshte. Jo, ajo shkëlqente e tëra nga gazi, pa çka se ky s'lëshonte zë. Ai deshi ta shtrëngonte në gji, por ajo ju shmang dhe gjithë me atë shkëlqim e gaz pa zë, i tundi kokën në shenjë mohimi. Prit, sikur i thonin sytë e lumtur. O Gjema, thirri Sanini. A mund ta mendoja se ti? Zemra ju drodh si tel, kur buzët ja shqiptuan për herë të parë këtë ti. Se ti do të më doje? As unë vet nuk e prisja. Mërmëriti lehtas Gjema. A mund ta mendoja? Vazhdoi të fliste Sanini. A mund ta mendoja se duke kaluar këtu në për Frankfurt, ku duhet të kisha qëndruar vetëm për pak orë, do të gjeja lumturinë e gjithë jetës sime? E të gjithë jetës? Vërtet? Pyeti Gjema. E të gjithë jetës, sot e për nga mot, thiri me vrull Sanini. Lopata e kopshtarit filloi të kruante befas 2 hapa larg nga stoli ku ishin ulur ata. Shkojmë në shtëpi, përshpëriti Gjema. Shkojmë bashk, a ke qejf? Në ato qaste, po t'i thoshte ky zë i dashur, hidhu në det, pa e mbaruar ajo fjalën, ai do të ishte zhytur në fund të tij. Dolën së bashku nga kopshti dhe u nisën për në shtëpi, jo nga rrugët e qytetit, por nëpër periferi. Kreu 28. Sanini ecste herë për krah Gjemës, herë pakës përpara saj, po ja ndash syt dhe pa reshtur se buzë i qeshuri, kurse ajo sikur nuk ngutej, sikur e mbante hapin. Ç'është e vërteta, të dy ata, ai krejt i zbet, ajo e tëra në një ngjyrë trëndafili prej emocionit, lëviznin përpara si të mjegulluar. Ajo çka kishin bërë disa çaste më parë, ai përkushtim i njërit shpirtit tjetër, ishte diçka e fuqishme, diçka e re, diçka tepër tronditëse. Aq papritur mori kthese u shndrua gjithçka në jetën e tyre, sa tani më ata ndiheshin të çoroditur dhe kuptonin vetëm që ishin pushtuar nga një duhme shakullim, si ajo duhma e fuqishme e asaj nate, që pothuajse i hodhi në krahët e njëri tjetrit. Sanini ecte dhe ndjente madje sikur e shihte ndryshe Gjemën. Papritur, filloi të dallonte disa veçorinë të ecurit e saj, në lëvizjet e saj dhe, o Perëndi, sa të bukura, sa të dashura i dukeshin ato, dhe ajo sikur e ndjente se si po e vështronte ai. Sanini dhe ajo e dashuronin për herë të parë. Kjo dashuri e çiltër shpalosi para tyre gjithë mrekullitë e veta. Dashuria e parë është si një revolucion. Ajo çka është ndërtuar me rregull dhe me qetësi, për vite e vite rresht, shembet e shkatërohet brenda një çasti. Rinia qëndron mbi barrikadë,
Flamuri i saj i zjarrt, valon lart, e flakëron dhe le t'i dalë përpara cilat të doj, vdekja apo jeta e re. Ajo e përshëndet me ngazëllim. Po ai, mos është plaku ynë, foli Sanini, duke treguar me gisht një figurë të përshtjelluar që mundohej të hiqej vazhdimisht me një anë për të mos rënë në sy. Në vluk të ngazëllimit, ai ndjeu nevojën të kuvendonte me xhemën, jo për dashurinë. Kjo ishte gjë e shenjtë dhe e vendosur. Po, për diçka tjetër. Po, ky është pantaloneja. Ja ktheu xhema e qeshur dhe e lumtur. Me siguri ka ardhur që nga shtëpia pas gjurmëve të mia, edhe gjithë ditën ndje më ndishte hapasapi. Ai e ka kuptuar. E ka kuptuar? Përsëriti më gjepsur Sanini. E nga cila fjalë e xhemës, ai nuk do të më gjepsej. Pastaj, ai u lut asaj që t'i tregonte hollësisht të gjitha që kishin ndodhur të djeshmen. Edhe ajo filloi të tregonte shpejt e shpejt, duke u ngutur, duke u ngatëruar, duke buzëqeshur, duke lëshuar nga një pshërëtim të shkurtër dhe, kurdoherë, duke ndëruar vështrime të shkurtra dhe të çiltra me Saninin. Ajo i tregoi se si, pas bisedës së pardjeshme, mamaja kishte bërë çmos për të marrë prej saj, prej xhemës, një përgjigje pozitive, se si ishte ndarë prej Frau Lenores, me premtimin se do t'ja bënte të njohur vendimin e saj. Pas 24 orësh, se ç'kishte heshur për ta kandisur që ajo të pranonte këtë afat, se si kishte ardhur papritur e papandehur, zoti Klyber, më fodull dhe më i kollarisur se kurrë, dhe kishte shfaqur pa kënaqësinë për sjelljen e saj të pafalshme për fëmijë, edhe për gjestin poshtërues të atij rusi të panjohur ndaj vet atij, Klyberit, siç ishte shprehur ai fjalë për fjalë. Se si kishte marrë vesh për duelin, duke kërkuar më në fund që ty të mos pranonin në shtëpi, sepse kishte shtuar ai, dhe këtu xhema bëri sikur imitoi zërin dhe pozën e tij, sepse veprimi i tij hedh hije mbi nderin tim. A thua se unë s'qenkësha në gjendje që dilja për zot të fejuarës sime, po ta quaj të nevojshme dhe të domosdoshme një gjë të tillë. Nesër do ta marr vesh i gjithë Frankfurti, se një i huaj ka bërë duel për të fejuarën time, dhe e dini ç'do të thotë kjo? Poshtërim për nderin tim. Mamaja, s'do mend, i dha të drejtë, por më njëherë këtu, unë i bëra të ditur se ai po shqetësoi më kot për nderin dhe për personin e tij, se s'kishte pse të ndihej i fyer për fjalët rreth të fejuarës, për arsye se unë do të isha më e fejuara e tij, dhe as do të martohesha kurrë me të. Të them të drejtën, në fillim unë desha të flisja me ju, me ty, përpara se t'ja prisja atij përfundimisht, por ai erdhi, dhe unë nuk mundesha të përmbahesha. Mamaja zuri të bërtiste e të merruar, kurse unë shkova në dhomën tjetër, mora unazën, ti mbas të nuk e ke vënë re që e kam hequr nga gishti e qysh pardje, dhe ja ktheva. Ai u fye për vdekje, por si tepër fodull e kryeneç që ishte, nuk e zgjati shumë dhe doli. Siç mund ta marrësh me mend, ç'nuk më shfryu mamaja dhe mua më desh ta duroja. Më erdhi madje keq tek e shija ashtu të zemëruar, dhe mendova për një çast se mos isha shpejtuar për një çast, por unë kisha marrë pusullën tënde. Tani më, edhe pa të, e dija. Që unë të dua, shtoi Sanini. Po, që ti më doje. Këto thoshte xhema duke u turbulluar e duke vënë buzën në gaz dhe duke ulur zërin, apo duke heshtur fare, kur i dilte përballë ose i afrohej ndokush për krah. Kurse Sanini e dëgjonte si i magjepsur, duke u gëzuar tringëllimit të zërit të saj. Siç i ishte gëzuar kur kishte marrë letrën veç krimit të hishëm të saj. Mamaja është tepër e zemëruar. Filloi xhema përsëri, dhe fjalët filluan t'i rrugulliseshin njëra pas tjetrës. Ajo nuk mund ta marrë dot me mend se si mund të më kundërvihet mua zoti Klyber, me të cilin u fejova, jo nga dashuria, po për shkak të lutjeve të tij të vazhdueshme. Ajo ka dyshimin tek ju, tek ti. Shkurt ta themi, ajo arriti ta kuptonte që unë isha dashuruar pas teje, dhe i erdhi për të plasur që kjo gjë si kishte shkuar ndërmend qysh pardje, kur erdhi të porosit për të folur me mua. E habitshme kjo porosi, apo jo? Tani, ajo ty, juve ju quan të pabesë dhe elparak. Thot se keni shpërdoruar besimin e saj dhe mua kërkon të më paralajmëroj se ju do të më mashtroni. Po ti xhema, thirri Sanini, a nuk i the që asgjë nuk i thash, ç'të drejt mund të kisha pa folur më parë me ju? Sanini përplasi shuplakat. Xhema, unë shpresoj
Se ti, tek e fundit, tani do t'e tregosh se të gjitha, se ti do të më shpihesh tek ajo. Unë dua t'i tregoj mamasate se nuk jam mashtronjës. Krahërori i Saninit u fry befas për një dallgë ndjenjash bujare dhe të flakta. Xhema e vështroi drejtën në sy. Me të vërtet, doni të vini tani me mua te mamaja? Te mamaja që ka bindjen se çka po ndodh me ne është e pamundur dhe s'ka për t'u arritur ndonjëherë? Ishte edhe një fjalë që Xhema nuk vendoste ta zinte ngoje. Ajo i dishte buzët, por atë fjalë e tha plot nga zëllim Sanini. Të vë kuror me ty? Të them burri yt? Gëzim tjetër nuk njoh, as nuk dua. As dashuria, as zemërgjerësia, edhe as vendosmëria e tij tani nuk njihet e caqe. Kur dëgjoi ato fjalë, Xhema, që sikur shtangu për një çast, shpejtoi hapat. A thua se deshi të largohej me vrap nga ajo lumturia aq e madhe, aq e papritur. Por befas, sikur ju pren gjunjët. Nga qoshi një rrugice, disa hapa larg prej saj, me një kapele e një xhaket të re, i drejt, si shigjet, e duke u përdredhur si kone, u shfaq zoti Klyber. Ai vështroi Xhemën, vështroi Saninin dhe me një farë turfullimi të brendshëm, e duke lakuar trupin gjithë hieshi, eci përpara drejt tyre. Sanini u shtrembërua, por kur pa fytyrën e Klyberit dhe vuri re se mbajtësi i saj po mundohej t'i jepte një shprehje të habitur në verije, madje edhe ngushëlluese, kur vuri re atë fytyrë, atij i kërceu gjaku në sy dhe bëri përpara. Xhema i futi dorën qet e qet në krah dhe e shikoi ish të fejuarin drejtën në fytyrë. Ky u mvrejt, u kruspullos, u shmang më njan dhe, duke mërmëritur në përdhëmb, fundi zakonshëm i këngës, bëri tutje po me atë elegancën e tij si duke kërcyer. Ç'tha ai poshtri? Pyeti Sanini dhe u mati lëshoi pas Klyberit, por e mbajti Xhema dhe eci me të përpara, pa ja hequr dorën nga krahu. U doli përpara ëmbëltori Rozeli. Xhema u ndal përsëri. Dimitri, mënsje Dimitri, ne s'kemi hyrë ende atje, se kemi takuar ende maman, po që se doni të mendoheni edhe një herë, po që se ju jeni akoma i lirë, Dimitri. Sanini, si përgjigje i shtrëngoi dorën në gjoksin e tij dhe e mori me vete përpara. Mama, foli Xhema, kur hyri me Saninin në dhomën ku po rrinte Frau Lenor. Të solla të vërtetin. Kreu 29. Sikur Xhema t'i kishte thënë Frau Lenorës se i kishte sjell kolerën apo vetë vdekjen, kuptohet që këtë lajm nuk ishte për ta pritur me habim më të madhe. Vajti e ul në qoshk, me fytyrën nga muri dhe filloi të qante me zë, bashkë si një fshatare ruse mbi varrin e burrit apo të djalit. Në fillim, Xhema u turbullua aq shumë se nuk vajti tek ëma, por mbeti si statuj në mes të dhomës, kurse Sanini e humbi fare dhe sa si shpëtuan lotët. Një orë të tërë vazhdoi ajo e qarë, gjithë dënesje, plot një orë. Pantaleoneja e çmoi të arsyeshme që ta mbyllte derën e jashtme të ëmbëltores, në mënyrë që kushdo të kalonte, të kujtonte se aty mbretëron qetësia si më parë. Plaku ndihej edhe vetë i hutuar, dhe deri në një farmase nuk e miratonte këtë veprim kaq të ngutur të Xhemës dhe Saninit. Megjithatë, nuk po vendoste t'i ngarkonte me faj, dhe, po të ndiheshin ngushtë, ishte gati të dilte krah. Atë Klyberin nuk e shihte dot me sy. Emili e quante veten ndërmjetës midis të motrës dhe mikut të tij, dhe gati sa nuk mburej që kjo punë përfundoi kaq bukur. Ai nuk ishte në gjendje të kuptonte as pak përse dëshpëroi aq shumë Frau Lenore dhe aty për aty krijoi bindjen se gratë, madje edhe më të mirat, vuajnë nga mungesa e aftësisë për të kuptuar gjërat shpejt. Sanini e ndjente veten më ngushtë se të gjithë. Frau Lenore vuri kujen edhe ngriti duar të mbrohej apo ndjeu afrimin e tij, dhe ky, duke qëndruar larg saj, kohë që u mundua i thirrri disa herë. Dua dorën në vajzës suaj. Frau Lenores i vinte veçanërisht inat me veten se si ishte treguar aq e verbër dhe s'kishte parë asgjë. Të kish qenë gjallë Giovan Battista im, thosh ajo, tek dëneste. Kjo gjë nuk do të ndodhte. O Perëndi, ç'bëhet kështu?
Mendoi Sanini, tek e fundit, kjo është marrëzi. As vetë ai zguxonte të kthente vështrimin nga Xhema, dhe as ajo zvendosë të ngrinte sytë ta shihte. Asaj i dukej mjaftueshme që po tregoje për mbajtur para së ëmës, që në fillim edhe atë e kishte larguar. Më në fund, pak e nga pak, stuhia u fashit. Frau Lenore pushoi së qari, e lejoi Xhemën ta ngrente prej qoshkut kur rinte e harruar, ta ulte të kolltuku afër dritares dhe t'i jepte të pinte ujë me lule portokalli. E lejoi Saninin, jo t'i afrohej, jo, po sidoqoftë të qëndronte në dhomë. Më parë ajo kërkonte që të largohej domosdo, dhe nuk ja ndërpreu më fjalët. Sanini përfitoi menjëherë nga kjo rënje e bunacës dhe tregoi një gojtari të habitshme, me vështirësi të mëdha, por në një mënyrë tepër bindëse, ai arriti të paraqesë më së miri qëllimet dhe ndjenjat e tij ndaj Xhemës. Këto ndjenja ishin nga më të sinqertat, këto qëllime ishin nga më të pastrat, si të Almavivës te Berberi i Seviljes. Ai nuk e fsheu as prej Frau Lenores dhe as prej vetes, edhe se nga këto qëllime mund të mos u sillnin ndonjë përfitim, por ky mos përfitim ishte vetëm në dukje. Vërtet, ai ishte i huaj, pa kohë kishin që njiheshin. Nuk dinin ndonjë gjë të madhe, as për personalitetin dhe as për kushtet e tij, por ai ishte në gjendje të sillte të gjitha provat e nevojshme, se ishte njeri përshëmbari dhe jo pa pasuri. Ishte në gjendje të sillte dëshmi të padiskutueshme nga bashkëdhetarët e tij. Ai shpresonte se Xhema do të ishte e lumtur me të, dhe se ai do të dinte t'ia zbuste mallin e ndarjes prej të afërme. Të përmendurit e ndarjes, vetëm kjo fjalë, ndarja, gati e prishi gjithë punën. Sa u drodh e u turbullua Frau Lenora, Sanini nxitoi të thoshte se kjo ndarje do të ishte vetëm e përkohshme, dhe se kishte të ngjarë që më në fund të zhdukej fare. Gojtaria e Saninit nuk vajti dëm. Frau Lenora filloi ta shikonte, sido që ende me breng dhe qortim. Jo më me atë përbuzje dhe mlefin e mëparshëm, më pas e lejoi të afrohej madje edhe të ulej pranë saj. Xhema ishte ulur nga ana tjetër. Pastaj filloi ta qortonte, jo vetëm me sy, por edhe me fjalë, derisa ndjeu t'i zbutej pak zemra. Filloi të ankohej dhe ankimet e saj sa vinin e bëheshin më të shtruara dhe më të buta. Filloi t'i bënte pyetje herë Xhemës e herë Saninit. Pastaj e lejoi këtë të fundit t'i kapte dorën e të mos ja lëshonte. Pastaj zuri të qante përsëri, po tani me lot krejt të tjerë. Pastaj buzëqeshi me trishtim dhe u ankua për mungesën e Giovan Batistës, por në një kuptim tjetër, jo si të mëparshmin. Kaloi edhe një çast dhe të dy mëkatarët, Sanini dhe Xhema, u gjendën të përgjumur në këmbët e saj dhe ajo u vuri duart mbi kryet të dyve. Kaloi një tjetër çast dhe ata u lëshuan të përqafonin e ta puthnin dhe Emily, me fytyrën që i ndriste nga ngazëllimi, fluturoi në përdhom dhe u lëshua edhe ai te grupi i shtrënguar fort pas njëri tjetrit. Pantaleoneja hodhi një sy në përdhom, zbardhi dhëmbët e umvrejt në të njëjtën kohë dhe si kaloi në ëmbëltore, vajti e hapi derën e jashtme. Kreu 30. Frau Lenor kaloi shumë shpejt nga turbullimi në trishtim dhe nga trishtimi në një gjendje të qetësuar. Por edhe kjo gjendje e qetësuar nuk vënoi të shndrohej në një kënaqësi të brendshme, të cilën, për edukat, mendoi ta përmbante e ta fshihte. Sanini i kishte hyrë në sy Frau Lenorës qysh në fillim, megjithse nuk e kishte vajtur as në përmend se do ta bënte dhëndër. Ai kishte lënë përshtypje mjaft të mira, megjithatë, e quante si për detyrë të tregojë disi e fyer, e të mbante një qëndrim më të kujdesshëm. Aq më tepër që ngjarjet kishin rrjedhur kaq pa pandehur. Por ç'u bë, u bë. Si grua praktike dhe si mëm, Frau Lenor ndjeu gjithashtu si detyrë të drejtonte Saninit një radhë pyetjesh, dhe Sanini, i cili, kur ishte nisur në mëngjes për të takuar me Xhemën, as që e kishte menduar martesën me të. E vërteta që se në atë çast, ai se kishte vrarë mendjen për asgjë, por vetëm ishte rrëmbyer nga pasioni. Sanini pra, gjithë gatishmëri, e mund të themi me vendosmëri të madhe, hyri në rolin e tij, në rolin e dhëndrit dhe ju përgjigj të gjitha pyetjeve sakt, hollësisht e me shumë dëshirë. E bindur se ai ishte një fisnik i vërtet dhe i lindur, madje edhe pak e habitur,
që ai nuk ishte knjaz, Frau Lenor mori një pamje hierënd dhe e para lajmëroi atë qysh më parë, se do të jetë e sinqert ndaj tij pa kurfar ceremonie, sepse këtë të drejtë të shenjtë ja jepte qenie e saj si nën. Para lajmërim të cilit Sanini ju përgjigj se prej saj s'kërkonte gjë tjetër, madje edhe ju lut që të mos e kursente për asgjë. Pastaj, Frau Lenor theksoi se zoti Klyber, kur përmendi këtë emër, ajo lëshoi një pshërëtim të lehtë, vari buzët dhe filloi t'i merrej goja. Zoti Klyber, i shefijuari i xhemës, dorë për dorë kishte një të ardhur prej 800.000 guldenësh dhe se kjo shumë do t'i rritej me shpejtësi vit pas viti. Po ai, zoti Sanin, ç'të ardhura kishte? 800.000 gulden, përsëriti Sanini, duke lëshuar zërin. Këto, me para tona bëjnë rreth 15.000 rubla. Të ardhurat e mia janë shumë më të pakta. Unë kam një pronë të vogël në gubernën e Tulës, po të administrohet ashtu siç duhet, ajo mund të jap 5 ose 6.000 rubla. Pastaj, po të hyjë edhe në shërbim, mund të fitoj një rrogë prej 2.000 rublash. Me shërbim? Në Rusi? Klithi Frau Lenor. Do me thënë, mua më dashka të ndahem prej xhemës? Po, unë mund të merrem me diplomaci, shtoi Sanini, i kam disa lidhje, e pra, mund të punoj edhe jashtë shtetit. Kështu që na jepet edhe mundësia për të bërë diçka fort të mirë, të shesim punën time dhe kapitalin ta investojmë në një sipërmarrje me leverdi, për shembull, në fuqizimin dhe përsosjen e ëmbëltores tuaj. Sanini e ndjente që po fliste gjëra të papeshuara, por atë e kishte pushtuar një kuturisje e habitshme. Ai vështronte xhemën, e cila, qysh prej çastit kur filloi ky bisedim praktik, një e dy e ngrihej, sille në përdhom, ulej përsëri. Ai vështronte atë dhe nuk njihte asnjë pengesë. Ishte gati të ndërtonte gjithçka e të shqie më e mira qysh atë çast, mjaft që ajo të mos i shqetësohej. Edhe zoti Klyber deshte të më jepte një shumë të vogël për rregullimin e ëmbëltores. Mërmëriti, pas ta lëkundjash, Frau Lenor. Mama, pash Perëndin. Mama, klithi xhema italisht. Këto gjëra më i bi, duhen shoshritur që me kohë. Ja ktheu Frau Lenor, po në të njëjtën gjuhë. Ajo u kthye përsëri nga Sanini dhe zuri ta pyeste se si ishin ligjet në Rusi për punë të martesave dhe a kishte ndonjë pengesë për të vënë kuror me katolikët siç ndodhte në Gjermani. Aso kohe, në vitin 40, e gjithë Gjermania e dinte grindjen që kishte shpërthyer midis qeverisë prusiane dhe arkipeshkopit të Kölnit për punën e martesave të përzjera. Kur Frau Lenor dëgjoi se, duke martuar me një fisnik rus, edhe vetë bia e saj do të bëhej fisnike, ndjeu me të vërtet një farë kënaqësie. Por së pari, duhet të shkonin në Rusi apo jo? E përse? Si përse? Për të marrë lejen e sovranit tuaj? Sanini e sqaroi se kjo as duhej fare. Por i tha se, përpara dasmës, mund të shkonte për një kohë të shkurtër në Rusi. Këtu i theri zemra. Këtë e kuptoi edhe xhema, që nuk janë tante syt dhe u skuq e ra në mendime. Dhe se do të mundohej ta shfrytëzonte kthimin në atë për të shitur pronën e vet. Sido që të qe, shumën e nevojshme do ta sillte patjetër. Unë do t'ju lutesh atë mos sjellni prej andej edhe peliçe astrakani për mantelin, mërmëriti Frau Lenor. Atje, me çka kam dëgjuar, ato janë të mrekullueshme dhe mjaft të lira. Patjetër, do t'ju sjell me shumë kënaqësi, edhe juve, edhe xhemës. Thirri Sanini. Kurse mua, një kapele marokini të qëndisur, ndërhyri Emily duke nxjerr kokën nga dhoma tjetër. Mirë, edhe ty do ta sjell, edhe një palë këpucë pantaleones. Ç'janë këto? Vërejti Frau Lenor. Këtu po flasim për gjëra me rëndësi, edhe diçka tjetër. Shtoi damën praktike. Ju thoni, do të shisni pronën, po qysh do ta bëni këtë? Do të shisni, do me thënë, edhe fshatarët? Saninit, sikur i theri në ij. I ra ndërmend se duke folur me zonjën Rozeli, e me të bien për të drejtën e bujk robëris, e cila sipas fjalëve të tij e indinjon të thellësisht, kishte theksuar se kurrë dhe në asnjë rrethan nuk do t'i shiste fshatarët e tij, sepse këtë shitje e kishte quajtur veprim të pamoralshëm. Unë do të përpiqem t'ia shes pronën time ndonjë njeriu të mirë, belbëzoi ai, ose ka të ngjarë ta blejnë vetë fshatarët. Kjo do të ishte më e mira nga të gjitha, e përkrahu Frau Lenor,
se kjo punë që të shiten njerëzit e gjallë, barbari, mërmëriti Panteleoneja, që u shfaq në derë, fill pas Emilit, u lëkund dhe u zhduk. Gjë e ndyrë, mendoi Sanini dhe hodhi sytë vjedhurazi nga Xhema. Ajo siç dukej, nuk i dëgjoi fjalët e tij të fundit. E po, s'ka gjë, mendoi prapa ai. Në këtë mënyrë, vazhdoi bisedimi praktik pothuajse deri në drekë. Frau Lenor më në fund u zbut fare dhe zuri të thërriste Saninin tashmë Dimitër, ta kërcënonte me gisht ëmbëlsisht e t'i premtonte se do të akmerrej për dhelpërinë që kishte treguar ndaj saj. Filloi ta pyeste gjatë me hollësi edhe për atë dheun e tij, sepse edhe kjo kishte shumë rëndësi. I kërkoi gjithashtu t'i përshkruante se si zhvilloi ceremonia e kurorëzimit në kishën ruse, duke përfituar Xhemën ato çaste me fustanin e bardhë e me kurorën e artë mbi krye. Po, e kam të bukur, si mbretëresh, foli ajo me krenari prej nëne. As mbretëresha si kjo nuk ka në botë. Xhem tjetër nuk ka në botë, shtoi Sanini. Po, prandaj dhe është xhem. Siç dihet, në italisht, xhem do të thotë gur i çmuar. Xhema u lëshua të puthet të ëmën. Ajo vetëm tani, sikur u mbush lirisht me frymë e sikur u lehtësua rëndësia që kishte në shpirt. Kurse Sanini ndjeu befas, një lumturi dhe aq gëzim si prej fëmije në zemër. Kur mendoi se, ja, u shembën të ëndra, pas të cilave që dhëm pak kohë më parë, ja, këtu në këto dhoma, aq fort e ndjeu veten të gjallë e gjithë shend, sa vajti me njëherë drejtën e ëmbëltore, donte patjetër të tregonte diçka nga i banak, si disa ditë më parë. Tani kam plotësisht të drejtë për këtë, tani jam i shtëpisë. Dhe qëndroi vërtet pas banakut, madje edhe tregtoi. Domethënë shiti dy vajzave që kaluan andej një fund karamele, duke u peshuar plot dy e duke marrë për to vetëm gjysmën e çmimit. Për drek, ai ul zyrtarisht si dhëndër, afër Xhemës. Frau Lenor vazhdonte të merrej me fantazitë e saj praktike. Emili, një e dy e qeshte, dhe ju qep Saninit që ta merrte me vete në Rusi. U vendos që Sanini të nisej pas 2 javësh. Vetëm Panteleoneja po qëndronte krye ulur e pak si i ngrysur, se madje Frau Lenor u kthye i foli. Ishe dhe sekundant, pa le. Panteleoneja e vështroi që poshtë vetullave. Xhema pothuajse heshte gjatë gjithë kohës, por asnjëherë fytyra e saj nuk ishte qenë aq e bukur, e plot dritë. Pas drekës, ajo e thirrri Saninin për 1 minutë në kopësht dhe si u ndal afër stolit, ku 2 ditë më parë zgjidhte qershit, u kthye i tha: Dimitri, mos më zemëro, por unë dua të kujtoj edhe një herë që të mos e quash veten të lidhur. Ai nuk e la të mbaronte fjalën. Xhema uli kryet. Pa ajo që të tha mamaja, të kujtohet? Ndryshimi i besimeve tona. Ja, kjo. Ajo kapi kryshin në gjurë shege, që mbante varur në qafë me një zinxhir të hollë, e tërhoqi fort sa u këput zinxhiri dhe atë kryq i dha atij. Derisa unë jam jotja, edhe feja jote është feja ime. Kur hyri përsëri me Xhemën në shtëpi, Sanini i kishte syt ende të lagur. Në mbrëmje, gjithçka eci në hullinë e zakonshme. Luajtën madje edhe 3 sete. Kreu 31. Të nesërmen, Sanini u zgjua shumë herët. Ai ndodhi në shkallën sipërore të ngazëllimit njerëzor, por si ishte kjo arsyeja që s'flinte. Atij ja prishte qetësinë problemi se si do ta shiste pronën e vet sa më shpejt që të ishte e mundur dhe sa më me leverti. Implekeseshin në kokë gjithë farë planesh, po përfundim të qartë ende nuk ndirte dot. Doli nga bujtina që të merrte pak ajër e të kthjellohej. Përpara Xhemës, donte të dilte domosdoshmë një projekt të përgatitur. Po të shqia ajo figurë tepër e bëshme dhe këmbëtrash, megjithatë e veshur mirë, që po ecte para tij, duke çaluar lehtë e duke u lëkundur, ku e kishte para të zverk të mbuluar me cullufe të bardha, atë kokë si të ngulur drejtë në shpatulla, atë kurizë të butë të dhjamosur, atë duar të fryra të varura. Mos ishte vallë Pollozovi, shoku i vjetër i pensionit, të cilin e kishte humbur nga syt këtu e 5 vjet të shkuara? Sanini e ndoqi pas figurën që ecte para tij dhe e njohu. Fytyra e gjerë si në të verdh, sytë e vegjël, si sy dërkuci, me atë qërpike vetulla të bardha, hunda e vogël dhe e shtypur, buzët e trasha e si të ngjitura, mjekra rrumbullakët e paqime,
e gjithë shprehja e fytyrës së tij, e thartuar, e plogët, e pavendosur, nuk të linin asnjë dyshim. Ishte vetë Ipolit Pollozovi. A thua prapë se po vepron ylli im? I shkrepi ndërmend Saninit. Pollozov, Ipolit Sideriç, ti je? Figura u ndal, ngriti ata sytë e vegjël, priti pakës dhe duke shqitur buzët, më së fundi mërmëriti me atë falcetin e tij të ngjirrur. Dimitër Sanini? Dora vet. Thiri Sanini dhe i shtrëngoi njërën nga duart Pollozovit, veshur me lëkurë të butë shevroje në ngjyrë si të hirit, ato vazhdonin të qëndronin të varura si pajet mbi kofshët e tij të fryra. Ke kohë që je këtu? Nga ke ardhur? Ku ke zënë vend? Kam ardhur dje nga Vizbadeni, ju përgjigj pa ngutur Pollozovi. Për të blerë ca gjëra për gruan dhe do të kthehem po sot në Vizbaden. Ah, po, ti je martuar dhe me zbukurosh e thon. Pollozovi ktheu syt me njan. Po, thon. Sanini vuri buzën në gaz dhe me ç'po shoh i tillë ke mbetur, flegmatik si në pension. E pse do ndryshoj? Dhe thon, vijoi Sanini me një theks të veçantë mbi fjalën thon, se ke një grua shumë të pasur. E thon edhe këtë. Po veti, Ipolit Sideriç, këtë se ditë ke vallë? Unë vlla, Dimitër Pavloviç? Po, Pavloviç. Në punët e gruas nuk përzihem. Nuk përzihesh? Në asnjë lloj pune? Pollozovi përsëri ktheu syt. Në asnjë lloj pune, vlla. Ajo në të sajen, por edhe unë në të timen. Ku po shkon tani? E pyeti Sanini. Tani nuk po shkoj asgjikund, po qëndroj në rrugë e po bisedoj me ty, sa po t'i japim fund së bashku, do të vete në bujtinën time e do të ha mëngjesin. Më do për shok? Do me thënë, për punë të mëngjesit? Po. Ki i mirësin, do të ishte gjë e bukur të hanin së bashku. Ti besoj nuk je llafazan apo jo? Mendoj se jo. Aq më mirë. Pollozovi lëvizi përpara. Sanini u nis pas tij dhe zuri të mendohej Sanini. Buzët e Pollozovit prapë u ngjitën. Ai filloi të gërinte e të tallandisej ngadalë. Zuri të mendohej Sanini, si ka arritur ky kurcu të shtirë në dorë një grua të bukur e të pasur? Ai vet nuk është as i pasur, as i ditur e as i mençur. Në pension e mbanin për një djalë të topitur e të fishkur, llupës e gjumash. Llupës e gjumash jargash, e kishte nofkën. Çudi, po me që ky ka grua aq të pasur, me ç'thon është bi tregtari, a thua mund ta blej pronën time? Ky thot se në punët e gruas nuk përzihet, por se besoj. Sidoqoftë, unë t'i caktoj një çmim të arsyeshëm e me leverdi. Pse të mos e provoj një herë? Mbase edhe këtu do të veproj ylli im. U vendos, do ta provoj. Pollozovi e shpuri Saninin në njërin prej bujtinave më në zë të Frankfurtit, në të cilën, domosdo, kishte pajtuar apartamentin më të mirë. Tryezat e karriket ishin mbushur me kartona, me kutira e me paketa. Të gjitha orvlla, jam bler për Maria Nikolajevnën, kështu ja quanin gruan Ipolit Sideriçit. Pollozovi u lëshua në koltuk, rënkoi, çfarë vape, dhe liroi kravatën. Pastaj raziles dhe thirri krye kamarierin dhe porositi me hollësi një mëngjes të bollshëm. Dhe për një orë karroca të jetë gati. Dëgjuat për një orë. Kamarieri sa su këput duke u përkulur dhe u largua si të ishte sklav. Pollozovi shkopsiti jelekun. Nga mënyra se si ngriti vetullat, se si shfryu dhe rrodhi hundën, mund të merrje vesh fare mirë se e kishte bezi të folurit dhe se, jo pa një farë shqetësimi, po priste do ta shtrëngonte Saninin të lëvizte gjuhën apo do të merrte vetë përsipër barën në zhvillimin të bisedës. Sanini e kuptoi gjendjen e mikut dhe prandaj nuk zuri ta rëndonte me pyetje. U kufizua vetëm në ato më të nevojshmet. Mësoi se 2 vjet ai kishte qëndruar në shërbim. Kush e di se si do të jetë dukur me ato uniformën e shkurtër. Se 3 vjet më pas ishte martuar dhe tani ishte viti i dytë që ndodhej jashtë shtetit, me gruan e cila se për çfarë mjekohej në Vizbaden dhe se prej andej do të niseshin për në Paris. Edhe vetë Sanini nuk u hap shumë në të kaluarën e në planet e veta. Ai u fut drejt te kryesorja. Domethënë filloi t'i fliste se kishte në mend të shiste pronën. Pollozovi e dëgjonte i heshtur.
duke vështruar hera herë derën nga ku duhej të vinte mëngjesi. Mëngjesi erdhi më në fund, kur e kamarieri, i shoqëruar prej 2 shërbyesësh të tjerë, solli disa pjata të mbuluara me kapak argjendi. Kjo pronë është në gubernën e Tulës, mërmëriti Pollozovi, duke u ulur te tryeza e duke vendosur picetën mbi jakët e këmishës. Të Tulës, në njësinë administrative e Fremeski, e di Aleskejevskën time? E pyeti Sanini, duke zënë vend dhe ai te tryeza. E njoh, po si? Pollozovi futi në gojë një copë omlet me kërpudha. Maria Nikolajevna, ime shoqe, ka një pronë aty afër. Hiqeni këndeke të shishe, kamarier. Toke mirë, veç se pyllin, ta kenë prerë muzhikët. E pse kërkon ta shesësh? Më duhen para vlla. Edhe si kur lirë, prap do ta shes. Ja si kur ta blije ti me qëra fjala. Pollozovi ktheu një gotë me verë. Fshiu buzët me pecet dhe filloi të përtypej përsëri pa ngutur e gjithë zhurmë. Por, mërmëriti më në fund, unë pronë zblej, s'kam kapitale. Afro ma gjalpin, gruaja mund ta blej, fol një herë me të. Por qesa nuk e mban shtrenjtë, ajo mund ta pranoj. E po, këta gjermanët, pas kanë qenë fare gomer, një peshk nuk din të skuqin, a ka gjë më të thjesht? Lepa dhe dërdëllisin. Faterlandi duhet bashkuar. Kamarier, këtë ndyrësi merreni. Pse? Gruaja juaj u marr ka vetë me çifligun? Pyeti Sanini. Vet. Kotoletat janë të mira, ju e rekomandoj. Unë të thash, Dimitër Pavlović, në punët e gruas nuk përzihem, dhe ja ku po ta përsëris. Pollozovi vazhdoi të përtypej. Po mirë, si mund të bisedoj me të, Ipolit Sidorić? Thjesht fare, Dimitër Pavlović, nisu drejtë në Vizbaden, afër e ke. Kamarier, a nuk keni mustarda angleze? Jo, ngordhësira. Vetëm mos hum kohë. Pas nesër, ne do të largohemi. Më lejo të hedh pak verë. S'është e thartë. Pollozovit ju gjallërua fytyra dhe ju skuq. A ju e gjallëroi vetëm kur hante ose kur pinte. Të them të drejtën, nuk di si të bëj. Mërmëriti Sanini. Po shëndezi kështu, befas. Ja që më ndezi, vlla. Më ndezi. Dhe të duhet në një shumë e madhe? E madhe. Unë, si të ta them, kam ndërmend të martohem. Pollozovi vuri mbi tryez gotën që po madhi ta shpinte të buzët. Të martohesh? Mërmëriti me zë të qerrë, prej habis dhe vuri duar të fryra mbi bark. Ka e shpejt? Po, shpejt. Nusja, sigurisht është në Rusi. Jo në Rusi. Po ku? Këtu, në Frankfurt. Dhe ç'qen ka ajo? Një gjermane? Jo, desha të them një italiane, banore e këtushme. Me kapital? Po, kapital. Do më thënë, dashuria qen ka shumë e fuqishme. Pse bëhesh qesharak? Po, e fuqishme. Dhe për këtë të duhen parat? E po, për këtë. Pollozovi ktheu gotën e verës, shplau gojën, lau duart, i fshiu gjithë kujdes në një pecet dhe nxori e ndezi një cigare. Sanini nuk po ja ndante syt. Një rrugë e ke. Hungëriti më në fund Pollozovi, duke ngritur kokën prapa e duke lëshuar shtëllun nga tymi. Shko te gruaja, po deshi ajo ta heq hallin me duar. Po si mund të takoj gruan tuaj? Ju thoni se do të ikni pas nesër. Pollozovi mbylli syt. Dëgjoj këtu. Mërmëritja i pas pak, duke vërtitur cigare në përbuz e duke gulquar. Shko përgatitu dhe ja shpejt këtu. Unë do të nisem pas një ore. Karrocën e kam të bollshme e do të marr me vete. Më mirë s'ka si bëhet, kurse unë po marr një sygjumë, pas ngrënies orvlla, duhet të fle patjetër. Natyra e kërkon dhe unë nuk ja prish. As ti mos më pengo. Sanini u mendua dhe papritur ngriti kryet. E vendosi. E po mirë, ashtu do të bëj. Të faleminderit. Më 12:30 jam këtu dhe po nisemi bashkë për në Vizbaden. Shpresoj se gruaja jote nuk do të zemërohet. Por Pollozovi kishte mbyllur syt. Përshpëriti, mos më pengo. Luajti këmbët dhe fjeti si fëmijë. Sanini i hodhi edhe një herë syt figurës së tij të rëndë, kokës së tij, qafës, mjekrës së tij të rrumbullakët si kokërmolle të ngritur përpjet dhe, duke dalë prej bujtinës me hap si prej kusari,
mori rrugën drejt ëmbëltares Roseli, duhej folur më parë me Xhemën.